Dhe mirë, dakord, për të sqaruar ishte edhe kjo pjesë. Nuk tani se do futet Gici në burg apo do futet kjo në burg. Ne themi si do zbatohet ligji, kaq. Ne nuk kënaqemi me njerëz që futen në burg avokat. Dështim e quajti zoti Vishej, pra, e quajti të dështuar në një farë mënyrë me kaq sa pam deri tani, për te aspektit etik dhe moral. Pse për ju ja? Se e kuptova që kishit një mendim për te aspektit etik dhe moral. Për mua kjo thjesht i çoj pak kapakun gjithë pislikut që ndodh në brezyrat e shtetit shqiptar. Na vetëm sa i ndëgjum pak erën. Se ndodh ka shumë, nuk është histori e re, nuk është se po ndodh vetëm sot në brezyrat e shtetit shqiptar një gjë e tillë, ne që i përkasim një kohë tjetër që kemi jetuar edhe një kohë të kaluar, edhe atëherë ka pas. Sa që t'ua them pak tash tensionojmë bisedën Kalli Bërçalet që i thot një kooperativ i ankon komitetit të partisë, aman thot na ndroni brigadierin se po na dalin gjithë fëmijët çalaman. Pra që atëherë, kjo gjë ka... Këtu vetëm sa ju qu pak kapaku. Unë nuk e di të dëgjova dy herë me vëmendje, që the... kjo është video mbas kryerjes marrëdhënieve seksuale. Po, e sigurt? E sigurt, po. Të pak të në kshu ka dalë nga gazetari Artan Hoxha, ka dalë, kështu e ka shpirë. Pra të këtot, e gjithë videoja është bërë brënda një dite? Brënda një dite, po. Dhe për 13 minuta e ka shpjeguar ai materiali plot. Ai thotë 13 minutat, por nuk e kanë nxjerrë në herë videon që është 13 minuta nga fillimi deri në fund. Jo, nuk din pjesën e parë, se duhet të ketë një pjesë parë. Pjesa e parë, ajo pjesa e parë ka rëndësinë e vet, thonë. Që është faqe herën e parë, mund t'i të bëjnë kohë tjetër, mund të mos jetë bërë të dyja. E sa i përket veprës penale, unë nuk jam penalist, nuk jam jurist, kam punuar jam marr pak me gazetari, po jam i vëmendshëm kur flasin. Dhe në momentin kur kryetari i bashkisë i vë në dispozicion gjithë stafin dhe i thotë ti bëjmë ne thotë këto shkresat, këtu për mua vepra penale është më se e kopsitur. E kopsitur pavarësisht se vetë po ta dëgjoshit me vëmendje gjicin, thotë që ti bëjmë ne këto, do ti bëjmë ne këto gjëra të tjera. Por unë përpara së gjithash ndjeva një dhimbje të tmerrshme. Për? Ndjeva një dhimbje të tmerrshme kur në gjoj, se ne jetojmë në Shqipni, e s'mund të flasim vetëm nga ana ligjore. Kur një gjojmë që shkojnë dhe kërkohen 60.000 lekë vjetra në muaj për i qenë. Po, aq ishte kostoja për të sterilizuar, për të ushqyer. A din me më thonë se sa është ndihma sociale sot? 30. A kuptoni se ku jetojmë? Oke. Okay. Me sa lehtësi jepen 60.000 lekë për i qenë, dhe çfarë lufte bëhet për njerëz që marrin 30.000 lekë ndihmë sociale, vjetra. Por më ndaj se ka shumë atë e përëndësi se sa detajet teknike. Jo, ka dhe detajet të tjera të cilat... Përsa i përket detajeve teknike. Jo, du ndalemi, unë zemë që çështja korupcionit është më se e kopsitur se gjici, i thot t'i bëjmë ne. Pra tjetra nuk ka shku me projekt gati, i ka thonë t'i bëjmë ne shkresat, po t'a të njëgjoni me vëmendje vidion pjesën e parë, i thot t'i bëjmë ne. Dhe i vend dispozicion stafin e bashkisë që t'ja bëjnë gjitha gjërat gati. Për mua korrupsion më të madh s'ka.